Nuk mendoj se ata i ruajnë forcat maksimum për pjesën tjetër, do më thamë pjesën vazhdimësi të kampionatit, por mendoj se, thash edhe më herët, shumë faktor kanë ndiku, do thamë që ne në kështu në dukje nga plani i nduket se ata po i ruajnë forcat ose taktizojnë. Futbolistët vinë kur duhet të jenë në formën optimale, e jo si në gjatë verës kër ishin në fund kampionatit të lodën. Edhe kje i ka ante veta pozitive dhe negative. Cilët janë pozitive, cilët janë negative. Okej, forma pozitive, por ngarkesa e tine ka qenë, domethënë, për kampionate shumë të ngarkuara dhe vjen lodhja shumë lehtë vjen në shprehje. Domethënë, sepse vin ku në shumë shtete, domethënë, kanë përfunduar kampionatet ose diku janë ndërprerë, kështu që kjo e bën të vetëm, domethënë, edhe lodhja nëpër kombëtare, por kam prit për disa kombëtarëve të cilat kanë super futbolist, shembull që shumë më herët ta sigurojnë, më thonë, plasmanin në rondin e ditë, shumë më herët kam prit, më thonë, ja, disa edhe që më nuk do t'jenë pjesë e vazhdimësisë e kampionatit, ata, por futbolli është i tillë. Ja, sot të gjithë luajnë futbol, po, nuk ka asnjë të ja, për shembull, kemi mentalitetin japonez të cilët kur deri në momentet e fundit ashtu edhe kanë trajnimin e tyre nëpër, domethënë, nëpër akademitë e tyre të ndryshme që kur mos dorëzohen, domethënë. Japin maksimumin. Ja, edhe e pam edhe kundër të dy, kundër Gjermanisë, edhe kundër Spanjës, domethënë, ata dëshmojnë.